Xhamia e namazgjas do të shërbejë jo vetëm për lutje, por edhe si stoli për kryeqytetin. Kështu deklaroi kryetari I Bashkisë së Tiranës, Veliaj, gjatë inspektimit të punimeve për ndërtimin e këtij objekti kulti. Ai tha se ambientet e xhamis do të jenë të aksesueshme edhe nga jo besimtarët, ndërsa foli për ritmet e kënaqshme të punimeve. Po ecim me një ritëm jashtëzakonisht pozitiv. Unë gjykoj që xhamia e namazgjas është një objekt për besimtarët, por edhe një stoli për qytetin e Tiranës. Jo vetëm do të shërbejë xhamia e namazgjas besimtarëve, po do të shërbejë edhe qytetarëve të Tiranës. Ne do të kemi 200 vende parkimi, parkim nëntokësor, I cili do të jetë I hapur për publikun, për të gjithë ata që punojnë godinë ngjitur e quhen deputet parlamentit të Shqipërisë dhe parkojnë nëpër trotuare, tani do të kenë një parkim publik. Ndërsa kryetari I komunitetit musliman shqiptar Skënder Bluçaj tha se xhamia e namazgjas do të jetë një simbol jo vetëm për muslimanët shqiptar, por edhe në Ballkan e Mëgjër pasi ata po kontribuojnë për ndërtimin e saj. Për ne është një ditë e veçantë sepse po shohim që ëndrat dhe duat lutjet e besimtarëve musliman të Tiranës në Mëgjër po bëjnë realitet. Do jetë një simbol jo vetëm për shqiptarët, për muslimanët shqiptar, por për gjithë besimtarët musliman shqiptar në Ballkan dhe Mëgjër, sepse është diçka që e kanë pritur, kanë kontribuar dhe po kontribuojnë që ky objekt kulti të përfundojë sa më shpejt. Në fund Veliaj dënoi aktin terrorist të ndodhur dje në Stamboll duke u shprehur se veprimet të tilla nuk kanë lidhje me besimin. Ndërtimi I xhamisë namazjas pritet të përfundojë në mars 2018. Ajo do të ketë një sipërfaqe të mbyllur prej 1200 metra katror dhe një sipërfaqe të hapur po aq, me dy kate parking nëntokësor, një qendër kulturore, një qendër mediatike si dhe librari.